Në deklaratat e më parshme në konferencat në dalje tuet, keni pohuar se mund t'ja lini të gjitha bashkit, për shembull Partisë Demokratike, që të nxjerrin kandidatët e tyre, dhe juve ishit e interesuar vetëm për këshillat bashkiak. Negociatat që do të zhvilloni me Zotin Berisha, do t'jen vetëm në rafshin e kandidatëve për antar këshilli, apo do të kërkoni edhe kandidat për kryetar bashkie, do t'i bëni pjesë të primareve të... Ne për antar këshillin kemi që negociatat bëjmë, ne luftojmë dalim forcë e parë në gjithë këshillat bashkiak të Shqipërisë, në radhë parë në Tiranë dhe kudo. Ky është objektiv i qartë edhe i pakushtëzuar nga askush i Partisë Lirisë. Dhe është e drejtë e çdo force politike të arrijë maksimumin e vet. Dhe rikthimi i Partisë Lirisë do të jetë shumë i fuqishëm. Dhe mbani mend, Këshilli Bashkiak i Tiranës do të jetë shumë herë më i rëndësishëm sa i parlamenti që akoma i ka ca kërparat atje. Kanë ngel ato kërparatat nga ato të vjetrat akoma. Kështu që t'jeni të sigurt, e vetëm atje, po edhe në Durrës, në Elbasan, në gjithë qytetet kryesore të Shqipërisë. Kjo është e padiskutueshme. Së dyti, kemi bërë qartë që në kushtet e ballafaqimit me një regjim mafios, siç e shikoni ju, që fut në burg atë nënën atje 82 vjeç, për një kotec që kishte bërë ajo paleje në fshat, në nartë ku ishte në Vlorë, edhe që legalizon aty patjet e myslimshyri, gjithë ato katet që ishin atje paleje, që i ka bërë ai i administratori që bleu votat atje në Zallherë. Keni ato fotografitë, i keni parë gjitha ju, me kryeministin ka qenë ai, me gjithë ta që bëjnë tani sikur kanë zbuluar në një gjë. E me gjithë të tjerët. Por në këto kushte siç e theksova, përse takon kandidatëve, është shumë e rëndësishme që opozita të ketë një kandidat. Në çdo bashki. Në kushte të tjera normale të një vendi demokratik, mund të kishte 2, mund të kishte 3, mund të kishte 4, s'ka asnjë problem. Dhe në këtë drejtim ne kemi bërë qartë që ne nuk do të dhëm kushte për asnjë lloj bashkie dhe për asnjë kandidat, përkundërsi. Për më tepër që ky është proces që ka nisur që më përpara. Nëse do të ketë kandidat nga ana e Partisë Lirisë që mendojnë që kanë një përkraje serioze në një bashki të caktuar, ajo është çështje që ne do ta bisedojmë edhe të gjejmë mënyrën më të mirë që ky kandidat të testohet apo të ketë përkrajen e gjithë faktorëve të tjerë. Por ne nuk dëshirojmë, si parti shumë e përgjegjshme interesit kombëtar, si asnjë parti tjetër në Shqipëri, përfshirë dhe ISHDS-in, që ka vetëm dy aktet papërgjegjshme që bashkoi djegjen e mandateve me Lulzim Bashën, që ishte iniciativë e tij dhe Partisë Demokratike, edhe kosisht për çështjen e zgjedhjeve vendore. Gjithë aktet e tjera janë akte që i kanë shërbyer vendit dhe interesit kombëtar dhe do t'i shërbejnë gjithmonë. Kështu që në këto kushte ne jemi shumë të qartë. Partia Demokratike ka nisur procesin e saj primarëve, ju dinë që unë i kam vlerësuar primaret, edhe i vlerësoj gjithmonë, për arsye sepse është një koncept edhe është një praktikë shumë demokratike, por njëkohësisht ata që i bëjnë primaret do të marrin edhe përgjegjësinë e organizimit të tyre në mënyrë që cilësia e primarëve të reflektojë atë që kërkon mbar opinioni kudo në vend. Dhe së treti nuk duhet të harrojmë se nuk është kaq e lehtë të zhvillosh në mënyrën më daneze standardet më të zhvilluara të demokracisë në kushtet e një regjimi mafioz, ku diversioni, ku përçarja, ku blerja e faktorëve të caktuar brenda opozitës, e dim për vite të tëra kishin kryetarin e opozitës në xhep apo jo, është një praktikë që zhvillohet me intensitet të lartë. Kur, apo jo, dihet që çdo ditë jepen kulla, për çfarë jepen ato kullat? Apo ato kullat jepen për të kapur ekranet, për të kapur televizionet, për të kapur faktor opozitar, për t'i futur gjithë me përqindje, pra për të shruajtur demokracinë edhe për të mpirë çdo konkurrencë të vërtetë të ndershme e cila e përmbys regjimin. Kështu që në këto kushte, Partia Lirisë, parti shumë e përgjeshme, ka një
predispozicion maksimal të mbështesë kandidatët më të mirë dhe këtë kemi kërkuar sot që të marrin përgjegjësinë Partia Demokratike si partia kryesore opozitës dhe që ka nisë të proces prekohësh për përzgjedhjen e kandidatëve më të mirë. Sepse në fund fundit nuk do të ngelet ideja se u bën primaret. Sepse ato do të bëhe. Por do të mbetet cilësia e primareve. Një dhe efekti tyre në fitoren kundër regjimit mafios të Edi Ramës. Dhe kjo kuptohet që nuk është kaq e thjesht, po unë besoj se ata kanë eksperiencën për të bërë punën më të mirë dhe do kenë mbështetje në ton për rreth sa mundemi. Zoti Meta, pse po vonon kaq shumë një protest kombëtare nga Partia e Lirisë dhe Partia Demokratike, si do aleat? Është e vërtetë si tha ministra e energjisë dje që po i urrëzon qeveria kauzat? Tani qartë, tani të them unë për cilën qeveri? Për qeverinë e hakeruar kokë këmbë. Për cilën qeveri? Për qeverinë që çdo ditë vetëm zhytet në skandale. Për qeverinë që tani vetëm të hyjë edhe në librin Guinness që vajti e nëzori 6 vjeçarët, parashkollorët, në grevë atje, një nga institucionet më model të edukimit në Shqipëri, 26 vite. Do më për cilën qeveri? Për qeverin që do të bëjmë pahir amnistin fiskale? Përse? Jo se ka halat atë një mojnë qunat e anglisë, kupton? Se ti doni qunat e anglisë, ata nuk i detyroni tikni nga vëndi, qunat rinin këtu si zotni, edhe menin mbështetjen nga qeveria, atë e kanë si sebeb ata. Ata duan të pastrojnë këtu lekët që vjedhin nga inqeneratorët, miliardat e eurove që vjedhin nga veprat të publike, edhe gjithë shka tjetër nga pastrimi i parave, e kështu me radhë, dhe me ato lekë pasaj të pastruar apo të legalizuara, të falimentojnë gjithë biznesin e ndershëm, që me zimbahet me vështirësi, me duke paguar kredi në këtë kohë krizash i pambështetur, edhe i punë të madhe që kanë bërë ata për dekadat të tëra, të amarin për i copë bukë, edhe mundësish edhe ti përzën nga vëndi. Kështu që nuk kemi qatë të themi kësaj qeverie dhe protesta do t'jenë nga ndërmët të ndryshmet dhe do t'jenë absolutisht të bashkëshoqëruara me zgjedhjet. Ua kam thënë, protesta dhe zgjedhje, zgjedhje dhe protesta, të dyja bashkë do të shkojnë ato edhe do të ndihmojnë në rivendosjen e plotë të demokracisë. Po për ditë kemi protesta. Ja nesër është nesër është protesta e pedagogëve. Nuk ka protestë më kombëtare se protesta e pedagogëve. Të gjithë duhet tregojnë mbështetjen dhe solidaritetin me pedagogët, edhe me stafet që punojnë në gjithë universitetet e vendit, sepse këta duan që pedagogët e mirë, të përgjeshëm, kurajoz, të aftë largohen, edhe të zvendësohen me të tjerë. Këta duan që studentët e mirë të gjithë të largohen, dhe këta duan të avarfrojnë, të lodhin, gjithnjë më shumë këtë vënd, sepse për këta nuk ka rëndësi asgjë tjetër, përvese kontroli i territorit. Nuk kanë këta as interes në shtetit, as interesin kombëtar, për të mbrojtur interesat kombëtare, për kundrëzë. Nuk kanë këta as interes në integrimit e Europian, sepse po ta kishin këtë gjë, nuk bënin as atë aventurin që kanë bërë me portin e Durrësit. Nuk bënin asë këtë që duan bëjnë me amnistinë fiskale. E nuk bëjnë edhe shumë e shumë marrëzira të tjera, përveç se do ishin bërë reformat me kohë edhe do ishin çelur negociatat para 4 vitesh. Razila Muslima nga Euronews Albania. Zoti Meta, dy orë më parë dolët nga një takim me presidentin Begaj. A i propozuat presidentit një datë për zgjedhjet e ardhshme lokale, ashtu si që në fakt i propozuan edhe partitë e tjera opozitare? Zoti Mediu tha se kishin propozuar datën 14. Ju do ta mbështesnit? Tuk ka çdo datë që zgjedh presidenti gëzon mbështetjen tonë të plot. Sot, a ka mundësi të bëhen zgjedhje vendore? Nesër Shqipëria do të gëzihet shumë herë më mirë, sepse sot, mos harroni, nuk kemi asnjë këshilltar të opozitës në një pushtet vendor tërësisht të palishëm dhe antikushtetues. Ju e bët propozimin tuaj, Zoti Meta, dhe a ishte ky propozim në koordinim me Zotin Berisha? Unë kam qenë vetë president. Edhe është detyre presidentit t'i thrasi, t'i dëgjoj, brënda atyre hapsirave të
të ti, që ja cakton kushtetuta, që ja cakton ligji, që ja cakton kodi, pastaj ai bën zgjedhjen e tij. Unë i thash presidentit të shpallë dekretin një orë më parë, që të gjithë ta dinë. Që nga KQZ-ja, partit, qytetarët, datën e zgjedhjeve dhe së dyti mbështes çdo vendim të tij. Daniela Maloku, raport TV, zoti Meta, kur thoni se jeni i gatshëm të bësh